بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بأمرنا الله بأمرنا تسيلت بلتصوهت ذكا بركت جدو بون أمير ذا جدو بيبر بوكر شاكناي زوت جلشانو. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij, vëzër të nderuar edhe motra muslimane që janë prezente tek faktoria grave. Siç edhe kemi njoftuar, po afron muaj Ramazanit. Është një mysafir të cilin të gjithë besimtarët, nuk ka besimtar dhe besimtare që mos ta presim me përmallim. Mezi e presim dhe të gjithë luten që Allahu t'ja mundsoj të arrijnë muajin e Ramazanit. Për të përgatitur edhe për të filluar që të hymë në atmosferën e Ramazanit, normal, përgatitja fillon përpara. Ne kemi menduar që të bëjmë një cikël ligjëratash në xhamin tonë dhe sot po e bëjmë sefte inshallah, po e fillojmë me emrin e Zotit me omëlsinën me Hoxh Ahmed Kalan, Allahu jashpërbleft, i cili e pranoi ftesën me kënaqësi, po na ka vënë kusht. Thot, vi thot po se Hoxh Allahu jashpërbleft i bë kshu ka qejf që ti boj se vapet dy fishta, thot, dvish edhe ti thot je xhamia jon. Edhe ne e pranuam kushtin, Allahu jashpërbleft. Domethënë është mirësi mbi mirësi. Hoxh Zotit jashpërbleft që jenë mesin tonë sot, Allahu jashpërbleft gjithë juve vëllezër dhe motra që jeni prezent për këto minuta që të kalojmë së bashku, e lusë Allahun xhaleshanu me shpirt që të na fusi në atmosferën e Ramazanit, që të na mundsoj të arrijmë Ramazan dhe të këto minuta dhe këto momente që po kalojmë së bashku, Allahu xhaleshanu të na shkruaj shpërblime dhe inshallah të çohemi prej këtij mezhlisi ashtu siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam, me mëkate të falura inshallah. Si fillim për begati dhe për bereqet, normal, dëshira është fillojmë me fjalën e Allahut, të lexojmë disa ajete nga libri i Allahut që do na lexojë muezini i xhamis vlla Ervini, dhe pastaj pa humbur kohë inshallah do të ftojmë hoxhën e respektuar. Zoti ju nderoj gjithë dhe Zoti ju shpërbleft dhe Allahu ju pranoj gjithëve niyetin dhe dëshirën. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما من الله تجد مشيش متمشير وسط أفرنرم الله زوت كريوس من بطرة mirësit, bekimet, mëshira e ti, qofë mbi dashurin e ti dhe dërguarin e ti, profetin e fundit, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Ti përshëndes gjithë dhe me përshëndetin e islamit, përshëndetin e banorëve të xhenetit, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ju shpërblet gjithëve. Allahu shërbleft hoxhin nderuar, hoxhi dashur, hoxh Bilali, faktikisht ti me zonin ta të jamësinë e Tiranës. Allahu shërbleft për këtë nismë të bukur dhe për hoxhallarët që do të jenë pjesë e kësaj nisme që i ke përzgjedhur. Sepse në të vërtetë Zoti thot në Kur'an, përkujtimi i bën dobi besimtarëve. E përkujtimi vjen nga njerëzit cilët janë të fushës dhe specialist, dhe normalisht përkujtimi që di ke bërë gjematit tënd është i vazhdushëm dhe i përhershëm, po kur ndrohen nga njëherë fëtyrat, gjë e bukur është edhe kjo, shë që ne vendosëm fëtyrën tonë të ndrojmë atje, dhe i pari tek ne atje do tjetë prapë Hoxh Bilali, dhe nisim me Hoxh Bilalin, Zotë e Rujt. Allah shërblev lajnë tonë muezinin Ervinin cili në knaqi, me Kur'anin që lexoj, sepse në të vërtet e bën njeriu ta ndjejë Kur'anin, Zoti e shpërbleft, kështu që i ka kuq Zoti më dy bilbila në këtë xhami. Dhe këtu ka një çikile në këtë mes. Ilja mirë. Zoti e shpërbleft, Zoti ju ruaj. Vëllezër, jemi në një mirësi të madhe ne muslimanët në përgjithësi. Jemi në një mirësi shumë të madhe. Jemi në një mirësi të madhe që se ka askush. Kemi të bëjmë me një Zot i cili në do fort. Ai do të gjithë njerëzimin, për këtë arsye sodi pejgamberin alayhi salatu wasalam. Po në momentin që ndonjëri prej nesh bëhet pjesë e karvanit të Muhamedit alayhi salatu wasalam, bëhet pjesë e Islamit, do të thotë se dashuria e Allahut mbi këtë person është e paimagjinueshme. Ashtu si që janë, ashtu si që është vetë Zoti pa imaginushëm, ashtu si që janë atributet e Zotit pa imaginushme, kështu është edhe dashuria e Allahut mbi robin e tij, kur ai pranon Islamin dhe bëhet ndjekësi Muhammed alayhis salam, e pa imaginushme. Një dashuri e tillë
e asaj shkallë dhe asaj grade që është garantuese për t'ja fshi njëriju gjitha gjunahit. Mjafton që njëriju t'oto zotë në falë. E ku ka mirësi më të madhe sa kjo dhe ku ka begati më të madhe se sa kjo. Kështu që ne jemi falëndërues ndaj Zotit që na ka dhënë këtë mirësi dhe këtë begati. Sepse kjo mirësi dhe kjo begati cilën ne e gëzojmë, ne muslimanët besojmë se e kemi prej Allahut. Ne jemi dëshmitarë të faktit që mund të ketë jashtë nesh njerëz më të zgjuar se sa ne. Mos bëjmë ne sigurisht më të zgjuar. Ka jashtë nesh më të pasur se sa ne. Ka jashtë nesh njerëz që janë në pozitë më të madhe se sa ne. Ka jashtë nesh njerëz që gëzojnë një pozicion në shoqëri shumë më të madh se sa jemi. Mirë pa Allahu xhelal xhelalu na zgjodhi neve. Për këtë arsye thotë një rregull e artë e Islamit, maqamek haythu aqamek. Maqamek haythu aqamek. Vendi jot është në atë gjë që ty Zoti po ta angazhon. Në momentin që Zoti të udhëzoi dhe ta të çeli sytë e zemrës për të qenë musliman, për të pranuar Islamin, për të qenë djegës i pejgamberit alayhis salatu wassalam, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُ هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. Me mirësitë e Zotit dhe begatit e ti, le të gëzojnë besimtarët, se kjo është mënyra më mirë dhe gjëja më mirë me cilën mund gëzohet njeriu, në krahasim me çdo gjë tjetër që gëzohen të tjerët. Sepse çdo gjë tjetër me cilën gëzohen të tjerët është e përkohshme. I ikën shija, po të përsëritet. Dhe është afatizuar, nuk e marrin dot me vete matan kësaj bote. Nësa e që ne kemi me Zotin e madhë, me Allahun që në gjelalu, asë njëherë nuk i humë vlera, asë njëherë nuk i humë shia, dhe asë njëherë nuk humë. Kër njëri ju largohet nga kjo botë, lënë gjdo gjë në këtë botë, mirë për çfarë ka bo për Zotin, e shëqëronë edhe në varrin e ti. E ku ka mirësi më të madhë sa kjo? Ku ka begati më të madhë sa kjo? Kër i vjen njëri ju të në varrin e ti, azabi për herë të parë, i drejtohet nga koka e ti, e pret namazi. I shkon nga e djatha, agjërimi i Ramazanit. I shkon nga e majta, sadakaja. I shkon nga komët, punët e mija që ka bo me komët e veta, që ka vizitu faretisin e ti, gjakun e ti që ka bo veprat mija me komët e ti, i dalin mbrojtit. Çdo gjë njëri ju e lënë në këtë botë, si mos tjetë muslimani që ndihet mirë me këtë mirësi dhe këtë begati. Çdo gjë në këtë botë zhduket, shafitet. E çfarë është e Zotit nuk zhduket. Kullu men aleha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Çdo gjë shuhet, çdo gjë shafitet. Çfarë është e Zotit, çfarë është bërë për Zotin nuk shuhet kurrë. Për këtë arsye besimtari ndihet mirë në përgjithësi në këtë fe dhe në këtë besim. Këtë dësh me një Zot i cili është absolut, i paimagjinueshëm, si ngjan asgjëje. S'ka shembull më asgjë. Me një Zot i cili nuk mund përfytyrohet se sido që ta mendosh ti nuk është ashtu siç e mendon ti. Me një fe që e thollë Zoti i Madh nga Ademi alayhi salatu wassalam, Nuhu alayhi salatu wassalam, e kështu me radh Ibrahim alayhi salatu wassalam, e kështu me radh Musa alayhi salatu wassalam, kështu me radh Isa alayhi salatu wassalam dhe kështu me radh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që i vuni vulën kësaj pune. Nuk është i vonshëm Islami, nuk është i funit. Islami është i pari dhe i funit dhe i mesit dhe i midisit dhe i treqerekut dhe i qerekut. Me një fej që nuk kalon sferë tjetës dhe fush tjetës pa e trajtu, si mos ndihesh mirë. A i tjetër në gjitët atje në atmosferë, a i maleziani unë gjitët ere dhe e ka falë namazin atje në anijen kozmike dhe ka gjëru në anijen kozmike, se ishte Ramazan. Fej që nuk ka lënë sferë që ti të shprit këtë zdimë si t'ja gjejmë zjedhjen. Në këtë fej ka zjedhje për çdo gjë. Dhe në këtë fej ka përgjigje për çdo gjë. Mjafton që të dish dhe të mësosh dhe t'i futësh kësaj feje. Si mos ndihesh mirë ti në këtë fej, ndërkohë që ke një profet, pejgamberin alayhis salam, i cili natën çohej për të falë namaz natë dhe çante për mua dhe për ty. I vjen Xhibrili alayhis salam dhe i thotë: "O Muhammed, Zoti çon selam dhe thotë: "Pse po qa?" Tha po qaj për imetin tim, si do të dhej halu imetin tim dhe kjanet. Tha Zotit qonë selam, ma si shkojt e këzotit dhe u këthuje prap. Tha Zotit qonë selam dhe thot, mos u mërzit,
se ty nuk do të mërzisim dhe nuk do të brengosim në imetin tënd. Alhamdulillah. Si mos ndihet mirë musliman në këtë fe. Për këtë arsye gjëja e parë që do thon banorët e xhenetit kur futen në xhenet, çfarë do të thit? Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falënderimet takojnë Allahut që na udhëzoi në këtë fe. Mirësia e Zotit, begatia e Tij, mëshira e Tij që ne jemi këtu ku jemi sot, o vëllezër. Allahu na futi në këtë fe pa ja kërkuar ne. U flas për veten tim, se kam kërkuar Zotit më u bë musliman, as më u bë hoxh. Zoti, një shoku im i shkollës u bë sebeb në valibet e medreses, ndryshoi jeta, ndryshoi gjithçka. Dikush është bërë sebeb shoku, dikush është bërë sebeb një video, dikush është bërë sebeb po një zëng, dikujt është bërë sebeb një aksident, dikujt është bërë aksident një smundje, dikujt është bërë aksident sebeb një falimentim, një dështim, një jetë. E rëndësishme rezultati Zotin asonë në këtë fejë. O Allah, Zot, u bom musliman pa ta kërku, o Allah, Zot, na majnë në këtë fejë se pa ta kërkojmë vazhdimisht. Allahume ja muqallib el kulub, thebit kulubën ala dini. O Allah, Zot, ti që i lëviz dhe i rëtullon zemrat e njerëzve, zemrat tona të bëjt paluhatura dhe të qëndrueshëm në këtë fe, ja Rabbel Alamin. Ja Rabbel. Lezër, i vërgjia me shumë dhe si i firis hoxës, se hoxëa ju është një hoxë që nuk refuzohet kollaj. Dhe tema për sot është përse gëzohemi ne muslimanët me Ramazan. Qa ka Ramazani dishkat veçantë që i bën muslimanët më të lumtur dhe më të gëzuar. E keni parë u vëllezër sa herë ka Ramazan, ne ndihemi ndryshe, jemi më mirë, ka emocion tjetër, ka aromë tjetër, ka shije tjetër, ka një, si më thënë, një gjallëri tjetër, ka një aktivitet tjetër, një vitalitet tjetër, një shumë bëhemi të ndjeshëm, shumë jemi më të afërm njëri tjetrit, çfarë ndodh? Përse gëzohen muslimanët? Sepse muaji i Ramazanit është një muaj i veçantë. Muaj i veçantë. Ne gjithë kemi parasysh se si lëviz Ramazani me 10 ditë, apo jo? Kjo pra është një nga mrekullitë më të mëdha që ka ky muaj, vëllezër. Lëviz. Dhe në lëvizin e tij lëviz edhe mirësia dhe begatia e Zotit në gjithë muajt e vitit. Që do thotë, nata e Kadrit nuk është një natë fikse që ndodh me 15 prill apo me 20 qershor apo me 17 gusht. Çfarë ndodh më vllajm natën e Kadrit? Ç'është kjo nata e Kadrit? Kjo natë që është më e vlerësuar etj etj, si ka mundësi që kjo gjëja që quhet natë Kadri lëviz? Këtë vit i bje me datë 17 prill, vitin tjetër i bje mars, vitin... Si lëviz ka, nata e kadrë është natë e bekuar, si lëviz ka natë e bekuar? Shtë mrekullia e Zotit në këtë fe. Ne gëzohemi me Ramazanin, sepse Ramazanin neve na bën më robër të Allahut, më të nështruar ndaj Zotit. Po mirë që ka këtu në i gjojë interesante, ta tërgojë që është gjojë interesante. Allahu Gjellë Gjellalu kur deshi ta lavdroj pejgamerin e ti Muhammedin a.s. për dy mrekullit më të mëdha që i ka dhënë Zotë që është Kurani dhe Isaja dhe Miraxhi, tha i madhi Zotë, Elhamdulillahi lëdhi enzela ala abdihi l'kitabe wa lem je gjallahu e i wajja. Falëndërimet dhe lëvdatat i dakojnë Allahu të cili zbriti robit të ti, Muhammedit a.s. robit të ti, Muhammedit, librin në të cilin nuk ka përplasje dhe kundërshtime. Dhe kur foli Zotë i madhë për mrekullinë e dytë më të madhe në basë Kuranit, ndaj Muhammed a.s. tha, Subhane lëdhi esra bi abdihi lejlen min el mesgjidil harami il el mesgjidil aksa lëdhi barak në haulahu. Lavdi ploti, dlirë nga çdo emet, i lartësuar është Allahu Zoti, i cili e mori robin e tij natën nga xhamia e Haremit Qabes në xhamin e Al-Aqsa. Robin e tij, me qenë robi i Zotit, do të thotë je i pavarur nga çdo gjë. Je i shpëtuar nga çdo lloj robërie. E po nuk qe robi i Zotit, aq sa nuk je robi i Zotit, je robi dikujt tjetër. Mund të jesh robi paras, mund të jesh robi pushtetit, mund të jesh robi famës, mund të jesh robi lajkave të Facebookut apo të Instagramit. Me qenë robi i Zotit, do të thoni nënshtruar ndaj Allahut. Do të thotë se ti nuk të afrohet dot kush, nuk të qaset kush, se ke punë me Zotin.
E ke parti njerëzit kur mbrohen me njerëzit e mëdhej, me njerëzit e pushtetshëm, me njerëzit e fuqishëm, su afrohet kush sepse e din, po ta prekin, kanë bën me X-in apo me Y-in. Ndërsa ne muslimanët, kur jemi robër të Zotit, ne kemi të bëjmë me Allahun, men ada li walijen, faqad adhantuhu bil harb. Kush mprek të dashurin tim, do të shpall atij luft. Mbaroi historia, kaq. E një njeri i cili agjeron në Ramazanin, fal namazin, është i dashur me Allahun. I dashur me Allahut nuk ka brinë, se dallohet ku duket. Thot Zoti duhet më fal, falet. Thot Zoti duhet më agjëroj, agjëron. Thot Zoti duhet më dhon paran për të varfrit si zekat, po Zot. Thot Zoti duhet më buzëqesh kur takon njerëzit, po Zot, si thot Zoti. Unë kam hallt madh Zot, më ka vdek mia, duhet më buzëqesh kur të vinë njerëzit. Allahu ta shpëlbe Zotin në rrugë. Allahu ta shpëlbe. Çfarë do të thotë kjo? Robrim. Ndaj kujt? Ndaj Zotit. A është ulje kjo për njeriu? Jo valla, vetëm se krenari. Vetëm se lartësi. Për këtë arsye kanë thonë, muaj Ramazani është një prej treguesve që tregon robrimin ndaj Zotit. Si ka mundësi që njeriu han gjithë vitin, si doj, çfarë doj brenda Allahut më flas? Dhe vjen një muaj i caktuar thotë, jo, s'ke për të hungur robrim. Po pse s'ha Allahut? Jo po se agjërimi ka dobi shëndetësore sepse me agjërimin bën mirë për stomakun, gjithaj në cakta. Po ne nuk e bëjmë agjërimin se ta bi tensioni apo të na rregullohet sheqeri, apo të na rregullohen yndyrnat në gjak apo të bim nga pesha, jo më zotni. Ne e bëjmë agjërimin se jemi rob, skllav, skllav më skllav, robër. Shërbëtor të kujt? Të atij që ka dorë qiejet edhe tokën. Si tha i kur i lexoja jetën, muezini thotë: "Hu Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim." هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور براناي يا رب زوتت مرسي e madhe begati e madhe thot një poeti madh arab thot nga gëzimi i madh gati sa nuk fluturova vetëm për faktin që Zoti në Kur'an më thirri ya ibadi o robtimi. Ska gëzim më të madh për njeriu sesa me qenë i robëruar ndaj Zotit. Ku tregohet robia ndaj Zotit? Se ti nuk bën dot atë që do ti. Kaq, mbaro historia. Duhet më shumë mjes më u fal. Pas më ranjum duhet më u fal. Ndrek duhet më u fal. Duhet më hungur kështu, s'duhet më hungur kështu. Kjo është haram, kjo është halal. Bëje kështu, mos e bëj kështu. Martohu kështu, nëse ndodh divorci duhet bëj kështu. Fejesa duhet bër kështu, tregtia duhet bër kështu, marrveshja çajën të mollën. Është dikush i ka vendos ligjet dhe ti je një rob i dorëzuar përpara Zotit sepse i ke thon vetes musliman. Musliman çfarë do të thotë? I dorëzuar. Pa kushte. Se ka dhe dorëzim me kushte, kurse këtu je pa kushte fare. Ai është Zot, ai vendos rregullat, ai vendos ligjet dhe ti thjesht dorëzohesh dhe thu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Dëgjuam dhe u bindëm. Kërkoj falje o Zot se nuk i bëjmë dot gjonat ashtu siç duhet. Na fal. Se te ti do të kthehemi një ditë. Pse gëzohen muslimanët me ardhmën e Ramazanit? Gëzohen se me ardhmën e Ramazanit ne e tregojmë veten tonë se jemi me të vërtet pasues të Muhamedit aleyhissalatu selam. Sepse pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka agjëruar Ramazanin dhe ka këshilluar që të agjërohet Ramazani për mirësitë dhe vlerat e mëdha që ka brenda Ramazanit. Dhe me të vërtet, vetëm një hadith kishtë ardhë për Ramazanin, vetëm një hadith, asë gjithë tjetër mos kishtë ardhë për Ramazanin, vetëm thënja pejgamberit a.s. mënsa me Ramadan e imanën u ahtisabe në gufër e loma të kadëm në mëndëmbi, do t'ja vlente që një ju të agjeron të si ku mos kishtë asë një argument tjetër për agjerimin në Ramazanin. E cilë është kjo argument, fjala pejgamberit a.s. a i njëri, a i besimtar, a jo besimtare, që agjeron në Ramazanin me besimin të Allah. Jo për marrësi, po agjëroj se më hetë marrë, jo unë po agjëroj se shumë kam pas agjëruar njerëzit pleqt e vjetër. Jo më jo, agjëron për Allahun, për Allahun, se shpreson shpërblimin e Zotit. Të gjitha këto janë, nuk duhen fut në listë, kanë për të ndodhur gjitha gjonat e tjera, po ti nuk i fut në listë. Ai njëri që agjëron Ramazanin, me besimin në Zot, ashtu ja tjetër, me shpresën e shpërblimit të Zotit, ty, Allahu do t'ja fali gjitha gjunahat. Kjo do t'ishte mjaftushme, si ku mos kisha ardhas një argument tjetër për Ramazan, kjo do t'ishte mjaftushme, që një ju ta gjërojë Ramazan. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë i dashuruar me Ramazanin, i dashuruar.
Pejgamberi sa sem përgatitej për Ramazan, për para Ramazanit një muaj, dhe ja bën të izmetin. Kur e pyeti Usama ibn Zejd, o pejgamberi i Zotit, ç'net që ti e agjëron këtë muaj për para Ramazanit? Tha pejgamberi sa sem, dhalike shahrun yaghfalu fihi an-nas baina Rajab wa Ramadan. Tha është një muaj që njerëzit nuk e kanë mendjen aty. Allahu Akbar. Është një muaj që njerëzit nuk e kanë mendjen aty. Muaj Rajab, muaj Shejti japin rëndësi, Ramazani i japin rëndësi, ndërsa në muajin ky që jemi ne tani, Shaban, nuk i japin rëndësi dhe unë i jap rëndësi. Pejgamberi alayhis salam në një rast lufte, po ju fliste shokëve të tij për luftën dhe domethënë çdo thotë që njeriu ta japi shpirtin për Zotin e tij. Dhe çohet një sahabis, ishte i ri në Islam, sapo më sa thotë, ja Rasulullah, Rudu Allah li bi shahada. O pejgamberi i Zotit, lutju Allahut për mua që të bëj shahid. Edhe pejgamberi sa më kthen kokën. Ky e ktheu kokën pejgamberi sa ky i doli nga krahu tjetër. Tha pejgamberi Allahut, lutja Allahun për mua që të bëj shahid. Pejgamberi sa më ktheu kokën nga krahu tjetër. Tha pejgamberi i Zotit, lutja Allahun për mua që të bëj shahid. Dhe pejgamberi sa më tha një këshill dhe i tha, "Aleike bisawmi fa innahu lam mitlala." Agjëro pa sa më shumë se s'ka gjë që mund krahasohet me agjërimin. Si mos ndihet muslimani dhe mos gëzohet kur pejgamberi sasem thotë s'ka gjë që krahasohet me agjërimin? Si mos gëzohet muslimani me muajin e Ramazanit ndërkohë që Allahu xhalla xhelaluhu s'ka përmend vëllezën muaj me emër siç ka përmend Ramazan? Shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaj i Ramazanit është përmend me emër në Kur'an. Gjë që tregon se ka Allahu xhalla xhelalu ka një vlerë me ta. Se mos gëzohet muslimani në Ramazan, ndërkohë që sa herë që vjen në Ramazan neve na vjen mendje çfarë që në këtë muaj pejgamberi alayhis sallatu selam është zgjedh dhe është njoftuar se është pejgamberi i Zotit. I ka ardhë lajmi së është pejgamberi Zotit në Ramazan. Dhe ka zbrit Kur'ani nga Lauhi Mahfudhi në Bejtul Izze, qabën e qiellit parë, në muajin e Ramazanit, natën e katërt. Si mos gëzohet muslimani në Ramazan, ndërkohë që për herë të parë takohet Xhibrili alayhis salam me Muhamedit sasem në muajin e Ramazanit. Dhe për herë të parë pejgamberi sasem gjon fjalën e Xhibrilit duke lexuar fjalën e Zotit, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Si mos zot muslimane me muajin Ramazan, ndërkohë që muaji Ramazan në vetvete ka mirësi dhe begati dhe hajër të madh, mjafton fakti o vëllezër që Allahu xhalla xhelaluhu e quajti këtë muaj nëpërmjet pejgamberit alayhis salam mubarak. Zakonisht ne lexojmë nëpër gazeta, nëpër televizionin muaj shenjtë i Ramazanit. Nuk është Ramazani muaj shenjtë. Po çfarë është? Është shehrun mubarakun. Muaj i bekuar, i begat. E çfarë do thotë i bekuar, i beka, i begat? Çfarë nuk kupton fjala mubarak? Domethënë marrësitë dhe bekimet e Allahut në këtë muaj nuk kanë kufi. Domethënë çfarë ndodh në tokë në Ramazan? Nuk ndodh në asnjë kohë të vitit. Pse gëzohen muslimanët marrë në Ramazanin? Gëzohen muslimanët marrë në Ramazanin sepse Allahu xhalla xhelaluhu në këtë muaj i mbyll dyrët e xhehenemit. Fala yuftahu minha bab. Mbyllen gjitha dyrët e xhehenemit dhe s'hapet në Ramazan asnjë derë prej dyrëve të xhehenemit. Se gëzohen musliman në Ramazan, sepse hapen gjitha dyrët e xhenetit. Tuftahu fihi abwabus sama në një hadith dhe në një hadith tjetër abwabul jinan. Në këtë muaj hapen gjitha dyrët e qiellit. Çfarë do të thotë hapen dyrët e qiellit? Do të thotë pranohen duat dhe lutje. Hapen dyrët e xhenetit, domethënë xheneti vetëm se pret. Në këtë muaj Allahu xhalla xhelalu i lidh dhe i prangos agresorët, komandantët, oficerët, ta të mëdhenjt e djajve, prangosën gjithë mburgike.
Sikur sonte o vëllezër, ti ishte nata e parë e Ramazanit, nesër do ta xhirojmë. Sikur sonte, ti ishte nata e parë e Ramazanit dhe nesër do ta xhirojmë. A e keni vënë me tuthi rezani akshamit? Çano. Çano keni. Sikur ndryshon diçka. Ora për Zotin e mëdh, sikur ndryshon diçka, sikur hiqet diçka dhe futet diçka. Sikur nesër ti ishte Bajram, nesër, dhe sot të ishte dita e fundit Ramazanit, pasha Allahun me ezanin e akshamit, një ju të shonë pra. Qarënohi, op, hutohet, del, që ka në? Ky pra është bekimi, ky është bereqeti, kjo është mërësia. Me lajket, shejtan të lidh, me lajket zbresin, shejtan të lidhen. Për këtë arsye dhe muslimon janë shumë më të mirë në Ramazan se në kohët e tjera. Janë shumë më të ndjeshëm në Ramazan se në kohët e tjera. Gëzohen muslimon me Ramazanin sepse Zoti i Madh u ka dhënë sa mundësi për zgjidh hallet e tyre. U ka dhënë Allahu Xhella Xhelalu 4 mundësi për zgjidh hallet e tyre. 30 ditë e 30 net, shumëzim për 4, sa i bie? 120. A ka në një për nesh o vlezën që ka 120 halë? Ekstremi në njënin për nesh është në njënin që ka 12 halë, që i ka sikletet në lojnë. A i thot jo 12, as 24, as 28, as 86. A i thot 120 probleme jetësore mund të zgjidhësh në Ramazan. Po si? Thot agjërusi, gjoje këte, agjërusi gjatë agjërimit ka një lutje që Zoti nuk e refuzon. Sa ditë ka Ramazoni? 30. Sa halë e këti? Valla e kam 30 halë, shumë mirë. Ditë në partë Ramazonit mos u lut për gjotë tjetër vetëm se për atë halë që ke. Nga mjesi deri në darkë, vetëm për atë halë që ke, e mbaroi historia. Ditë në dytë për hallin e dytë, ditë në tretë për hallin e tretë, ditë në katërt për hallin e katërt deri në fund 30 halë. Jo më jo, ti ke dhe i shans tjetër, në momentin para se me qenë iftarin. Ka njësë, në momentin para e iftarit e hargjën këtëm këtë. Ha, dhe sa ka ngell, ha, dhe sa ka ngell. Thu ti që këj njëri ka qenë lidhë gjithë ditën, edhe si kur do të shliroj, që do të shliroj. Ndëko që është koha më e mirë për të bodë dua dhe lutin. Nuk refuzohet lutin në kohën e iftarit. Sa u bon? 2. 30 dhe 30 halë, 60 halë. Jo, pa e disi është punë, kam më shumë halë, orë ti je hoqë, nështë ta ke 60, po unë kam më shumë. Ok, qofë me alternativën tjetër. Thotë, në mes natës, njëri ju po të lutet, është një moment që pranohet duaja. Gjdo Ramazan e ka i mes natë, apo jo, gjdo natë Ramazan dhe ka i mes natë, maro historija. Kemi dhe kohën, e syfyrit, po Zoti zbret në qiellin e dynjas, ne nuk e dim, nuk e imagjinojmë, as nuk na lejohet që ta mendojmë këtë punë, po themi siç ka thënë pejgamberi sa. Dhe thotë, a ka ndonjë që ka ndonjë kërkesë t'ia realizoj? A ka ndonjë që ka ndonjë dëshirë t'ia plotësoj? A ka ndonjë njerëz që do t'ia falim gjunahet e do t'ia fal atij? Derisa thirret e zanë sabahut. Sa u bën o vëllezër? 1 2 3 4. Shumëzoj për 30 ishin 20. Jo, po, s'kam 120, kam 60, shumë mirë. Ditën edhe iftarin një halë, në gjysëm të natës, edhe për syfyr i halë tjetër, i zgjidh. Jo, po, thotë, jo, s'kam aq shumë, la kam 30, shumë mirë. 4 rastet e ditës parë dhe natës parë për i halë, 4 rastet e ditës dytë dhe natës dytë për i halë tjetër, dhe i sa të plotësh 30 shëntate. Po, qarë në nodhë? Një ju utohet. Njëri se ka mendje. Njëri ju angazhohet me gjëra këtu më kot, edhe i hiqin këto mirësi dhe këto begati. Pse gëzohemi ne me ardhjën e Ramazanit? Ne gëzohemi me ardhjën e Ramazanit sepse veshët tona, shpirtrat tonë, gjaku jonë ngopet me Kur'an. Dhe këtu ne kemi një mesazh shumë të rëndësishëm, që është si ta ndryshon Kur'ani jetën. E ke parë ç'bën Kur'ani në Ramazan? Kur falësh në Ramazan, të duket vetes ku je në ajër, apo jo? Po ta peshosh në njonin prej nesh vëllezër, në Ramazan, peshon 1 kg, 2 kg, 3 kg, qatë faljes.
gjatë teravive, çalnon si ka mundsi Kur'ani. Kur Kur'ani depërton gjak në qeliza, në mendje, në zemrë, në shpirt, ndriçohet gjithçka, avullon gjithçka. Dhe njeriu është krejt njëri tjetër. Për këtë arsye muslimanët gëzohen sepse është një namaz i veçantë ky i Ramazanit që s'ndodh në asnjë kohë vitit. A mund falemi ne o vëllezër? A mund falemi ne teravi jashtë Ramazanit? Mund falem apo jo? S'mund falësh. Mund bësh në herë tek këtu 2 rekat, 4 rekat me xhamat, lejohet, nuk ka problem. Po nuk mund ta bësh i muaj rresht siç ndon Ramazan. Po çfarë ka faktikisht tjetër veçantë? Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në ditën e saktë. Men kame me al imami hatta jansarife, kuti belehu kiamu lejletin. Prit se s'ka marru historia. Thot, a i njëri që falet me imamin, dhe i sa t'japi selam, imami, Allahu do t'ja shkurit për sevap, si kur është falë gjithë natën. Po mirë, qarë mirë si e ka mu falë gjithë natën? Gjoje. Men kame Ramadane imanën u ahtisaben, gufira lehu ma të kadde me mindhembi. A i njëri që i kalon netët e Ramazanit me lutje dhe me falje gjithë natën, Allahu do t'ja falit gjitha gjunat me besimin Zot, do duke shpesuar shpërblimin e ti, Allahu do t'ja falit gjitha gjunat që ka bombo për para, po mi kush mund të rigjit notën të u falit të ullut, s'ka njëri që mund t'a bëjë këtë punë. Ma dhe as vetë pejga mërësa se nuk e ka bëjë këtë punë. Edhe në vjetë netë që në fundit flente pak, pak fare. Po mi si mund t'a zbatojmë këtë aditë. A i njëri që falet me imamin dhe i sa të mbaroj, Allah do t'ja shkuj si kur është falë gjithë natën. S'ke nevoj mu falë gjithë natën. Falu me imamin dhe i sa të mbaroj, se disa vlezën zote ishë përblesht, edhe ju zoft, me të mbaru rekate i katër, ore, mos kanë gjithë në e hadith tjetër të njërës, ore, të në e të regojnë paktën. Nëse ka hadith tjetër, në thonë, oho, shpritë se ti, s'ka arda koma informacioni i sakt. Ka dhe një hadith që thotë, kush falet sa gjysma imamit, unë nuk e di këtë hadith. Dhe i këhet disa të tjerë, mashallah, falet rekate i tetë, ikin. Pse ikë mërë vlamë? Ska marru në mazë. Êshtë dhe vitri për të falë. Jo, përse unë e falë kishë pjorë, zotëmi. Zotëmija i njerëzimit, i dashmi i zotit, me i mirë që ka letë bisim faqin e tokës, dhe vula e profecisë thotë, kush falet me imamin, dhe i sa të mbaroj, do t'i shkrua që kërë është falë gjithë natën të thujë, unë do t'falë më shpi. La, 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 la. Po mirë, thotë, unë du më falë shpi, falë më la me imamin, i pëse la me imamin, pas taj falë në shpi, sa të dush se nuk kanë alu kush. Nuk kanë alu kush. Do më falë në shpi, di falu. Edhe t'i eshi sigur që ku shkonë shpi, haro, pëse s'ke pru bugën sot, pëse na e vonove, a e ke mora të për iftar, për sëfyrë se kartë, filoni në ka thonë, filoni, kalamoj të bakë, mu ishe si zerdhe, pëse zerdhe, as namaz, as i gjojnë, i ikin kacabujt, i hypin kacabujt, a do shtë as për sëfyrë së qohet mo, as për sabat. Pse? Sepse lenë porosim e dashmit zotit. E ka dita i këtë punë, apo nuk e ka dita, vlezët? E ka dita i këtë punë, për këtë ashtu e që tha, falu me imamin dhe i sa të maroj, maroj historia. Do mu bo me i devoshëm. Allah o të shpërblesht, po thë mund balë, po. Do mu bo me i devoshëm. Falu shpi, kur shkësh shpi. Thuj, mlidhje ropë të shpi, s'ke shpia, edhe hadë mlidhje këtë të falin të ravit. Shumë mirë, ato si kanë falë, se s'ka nërë ndoshtë në gjami, s'ka problem. Allah o e këmër boj imam për të ravit. Falu ma to. Ty të shkruat na fila, ty në shkruat të ravit. E si mos zotë muslimani, kër e mërë vesh këtë hadith, pejgamberit alisa atë sëlam, i cili thot, ku shfalet me imamin, dhe i sa të maroj, i shkruat si kur është falë gjithë natën, a i një që i kalon netët e Ramazanit, me besimin në zotë, dhe duke shpesu shpërblimin e ti, Allahu do t'ja fali gjuna që ka bo më për para, si mos zotë për për dhe. O është për të kërcy, për i qefit, se jotë për kërcy, po për them. A i gjojë mirë është, a i gjojë mrekullueshme është, gjë që nuk ndonë o vlezën në asë një kohë tjetër, gjë që nuk ndonë asë një herë tjetër. Pritë se ka dhe i gjë tjetër shumë interesant, o vlezën. Fakti që në Amazon lidhen drejqinit dhe shejtan, muslimani gëzohet për një gjë tjetër. Jo pëse lidhen ata, se alhamdulillah që gjë që lidhen. Po ka i gjë tjetër shumë interesant. Muslimani me lidhjen e drejqinit dhe shejtanve kupton dy gjona interesante.
kupton ta thën njeriu kupton në Ramazan se shejtani i tij është kapter, oficer, komandant general apo është nga ato koti. Ti ke mundësi me e kuptu në Ramazan. Si ta them unë? Nëse ti në Ramazan bëhesh qingj, e ndryshon 180 gradë, e bëhesh florin. Kjo do të thotë se ai që ka qenë angazhuar me ty përpara Ramazanit ka qenë në drejtë i fortë fare. Kjo të rëgohë se ti e ke imanin e fort dhe me ty është mori drejqë i fort. Se shejtanët e fuqishëm dhe drejqën e fuqishëm nuk meren me dobtit. I përshtatën gjithë se cilit, thotë u takun, përmenim në kudama, thotë u takun dy drejqën me njën i tjetën, dy shejtanë. Njën i ishte masha Allah. Tjetë i ishte me zar merë të frysë. E tha, Një tjeta, se këshu përshnete shejtan. Një tjeta, i tha. E tha, si jeti, tha, vdisha, marova. Tha, po të jo, tha, mirë, tha. Po pse, tha, pa tha, a imi, tha, kur ha buk, zbo bismila, me lada. Kur del për shpije, zbo bismila, kur futet shpije, zbo bismila, kur shkom hale me nërë, jush nuk bo bismila, kur del për hale, nuk e përmen zotin asë jetë, tha, edhe kur shkom e grune vetë, tha, a i me nësa të bo t'i shka, dhe jam të maru në punë, dhe për në, të knoqa. E kjo vetëm se u shnoshte dhe u trashte. Po ti, tha, dhe kjo imi, dhe ma mori shpirtin. Sa unet me angër buk, bismillah, kur unet më të rike, i herë, tha. Një, dy, tha, kur filla, bismillah, o bu, vdicja për të angër, tha. Kur me ro pun, thot, elhamdulillah. I thot aty në të shpis, të mlidni këto thërmijet, mlidni me bismila, edhe hidni atje se ti ruin për zojtë, ti ruin për lopte, për pula dhe këtë qonë, asë të rime, ta nuk mila me jangër. Po mas në e tha, kur pi u i thot, bismila, tha. Oh. Kur futet në shpi, bismila, kur del për shpi e bismila, kur futet madhe, bismila, e nuk u shkom me grunë, tha, bismila, Allahu me gjennib në shejtan, u gjennib i shejtan, vdijqa, tha, marova. A i dini që ka shejton, aq shumë ndëshkohen nga ne besimtarët sa që vdesin para kohë. Edhe nëse të thuhet me një tjetër. Ndërsa ka të tjerë që vdes robi, e shejtani i tjerë rron edhe 300 vjet mbrapa. Aq mirë ka ushqyer ky, aq mirë ka bë. Dhe ti mund ta kuptosh këtë gjë në Ramazan. Po u pren gjonat si me thik, do thotë se ai që është angazhuar me ty ka qenë se ti je mashallah, inshallah. A më qëfë se të në Ramazan vazhdojnë më të buzalijgjët të tuja, da të thotë se ti je i dopë një në mandën besim. Pse, këta të vejgjit janë lëshu, vejgjit, këta, si quen tetar, shkalla me unët e ushtrisë, cila është? Tetar. Jo detar, po tetar. Pastaj vjen togerë, pastaj vjen këshu. Këta e lëshu të këta. E ty në njën nga këtë të vejgjit manhala dhe në Ramazan të i prape ke meni me pane haram. Po është Ramazan me s'falë të Allah. Prape ke meni me vërgullu nga një. Po është Ramazan me rëbi Zotit. Qërë në, ato të vejgjit ty të bëjmë zborin. Thuhet, kur thuhet do të thosë që nuk është kusht me qene sakte. Nuk është kusht me qene sakte. Dhe dhe e që përmenë o më përpara, dy shejtan, përmenët, po nuk është kusht tjetë transmitim. Tha, takoj njonit, tha, ju shfaq njonit iblisi. Ju shfaq. Oh, tha kuj sa i shumë tutë qegë, e me një parë shifë kështu. I thoi i blisë, tha, që kja to më kra, tha, kuj kishte këshu në kra, kam këshu kishte litar, kishte kavo, kishte... Tha, që kja këto në kra, tha, këta i kam për njerëzit, tha. Tha, pësi, ishe këto kavot anijes. Këto, tha, i përdor të kështë një i fort një manë, tha, në besim, tha, pa, edhe, munohem të trëndisë. Kurse këte, tha, që është këshu, këte, frena e bicikletës, i kini parasysh ato, to i përdor të iblisi për ato të mirë, devoshën. E këshu, i tha, po këto spangot, i tha, këto spangot, to i përdor, tha, pra ato që janë, ja, edhe kujta një desh me provu vetën e veta, o iblis, ta po, unë tha, këkom për i këtyne. I tha, kujta, ti s'ke as ti për i këtyne. Pse, tha, do më thonë, nuk më afrohesh dot, jo, tha, ti vjen me përshlin, vjen me vrat. Kështë që njëru në Amazon ka mundësi me e kuptu vetën e vetë. Pra ne nëse e gje vetën tate dhe në Amazon, njësoj si jashtë Amazonit, thjelohu, pendohu, edhe ndro rrugë se nuk je fort mirë.
Dhe kjo është një mundësi, pra Ramazani e gëzon besimtarin, sepse jep mundësin për të njohë veten e ti. Qa themi ne? A, shejtani mutoj, a, shejtani mutoj, a, për Zotin nuk u qova se shejtani, a, se shejtani, a, se shejtani. Thuti që ti e mashallah, e ke përësysh, po petëm shejtani mu të futë së tërkom, që po ti e mashallah. Po në Ramazan, se gjithë vitin këto shejtani, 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 po në Ramazan. Dhe thot ka jere kush e ka fajnë, edhe i shkejti thot, po sa më ngarkojt me faj but shkejti, nëse e gjithë mon e ka mund fajnë. E gjithë mon e ka i fajnë. Ka jere kemi ne fajnë. Thjesht i hapim rrugën, edhe i bon punën e vetë. Ne gëzojmë në Ramazan o vlezën, sepse Ramazan është në të vërtet aji muaj që vlaznia islame dhe dashnia islame konkretizohet në vepra. Ne flasim shumë duhet për jërë të zotit, vlaznia për jërë të zotit, dashnia. Në Ramazan konkretizohet në vepra. Njerëzit rinë bashk, kajnë iftare bashk, falin namaz bashk, qelin iftarin bashk, kajnë syfyrin bashk. Dhe aty në të vërtet njeri unë djenë diçka o vlezën që tha pejgamberi alayhis salam, kur çdo ta ndjej çfarë shije ka besimit, ëmbëlsim e besimit të doj për hatër të Zotit. Dhe kjo nga njëherë neve na angazhon jeta, angazhimet nuk mund ta ndjejmë një gjë të tillë. Ramazani, iftari, çelja e iftarit, syfyri, namazi, gjitha këto e bën njeriu që të ndjejë në Ramazan diçka që nuk e ndjen në asnjë kohë tjetër të vitit. Është dashuria për hir të Zotit. Allahu xhelaluhu ka thënë: "Wajabat mahabbati lil mutahabbin fiha." Ja kam bër obligim vetes time, dëgjojeni këtë vëllezër. Ja kam bër obligim vetes time ti dua ata që duan për hatrin tim. Fjala e parë që do të ngjojnë besimtarët nga Zoti ditën e Kiametit do të jetë: Ejnë el mutahabune fi gjelali, el jo me u dhillun tahte dhilli, jo me la dhille illa dhilli, ku janë ata që janë dash për hatrin tim në atë bot, se sot do t'jene në hije në arshit tim, në këtë ditë që nuk do t'ket hije tjetër për vetë qijes, se arshit Allahu. E si mos gëzohet muslimani me Ramazanin? Si mos gëzohet muslimani me Ramazanin? Ndërkohë që në Ramazan është një natë, që kush e kalon atë natë në lutje, në falje dhe në adhurim, Allahu Xhelle Xhelalu thot në Kur'an, khairun min elfi shehrin, më e vlerësuar te Allahu se 1000 muaj. A e dish do të thotë fjala më e vlerësuar te Allahu se 1000 muaj? Do të thonë çdo gjë e mirë që bëhet natën e Kadrit është më e vlerëshme ke Zoti sikur kjo gjë e mirë të bëhej 1000 muaj pa ndërprerje. A ka mundësi që njëri të bëjë një gjë 1000 muaj pa ndërprerje? 83 vjet pa ndërprerje nuk ndodh kurrë, përveç me lajket. Një fjalë atë natë subhanallahu është më e vlerësuar te Zoti se sa ti thuajse 83 vjet pa pushim, pa hunger, pa pi, pa flet, pa pas dëgjoj, subhanallahu. Elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, sadakaja asaj nate, ledhimi i Kuranit asaj nate, loti asaj nate, janë më të vlerësuara te Zoti, khair, fjala khair nuk do të thotë barabart, se nga një edhe ne gabojmë për këtë, themi, është nata e kadrit, është sa një, jo, më nuk është sa. Khair, ismu të vdhil, khair është një loj vlerësimi dhe shkallës si përore, më e mirë se, më e mirë se, jo e barabar, më e mirë se. Si mos kishte, thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, si kur nata e kadrit, gjoje këtë, gjoje dhe fiksoje, si kur nata e kadrit të ishte e fshehur në të gjithë vitin, do t'ja vlente që njeriu t'i kalonte gjithë netët e vitit, në kërkim të natës kadrit. Sepse nuk mund të ekzistojë kjo vëllezër vetëm se në Islam. Nuk mund të ekzistojë kjo gjë vetëm se në Ramazan. Dhe nuk mund të jetë kjo gjë e mrekullueshme vetëm se në 10 netën e fundit. E ku ka mirësi më të madhe sa kjo? Më thuajti më valla, ku ekziston në botë ky lloj shpërblimi? Ku ka në botë kështu lloj shpërblimi? Ti e bën një vepër dhe peshon te Allahu sikur kjo vepër të ishte bë pa pushim dhe pa ndalim 83 vjet më e vlerësuar. A e nisën ne sot ligjratën me fjallën e Zotit, kul,
بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون ثواي me mirësitë e Zotit, me begatitë e Tij, me mëshirën e Tij le të gëzojnë besimtarët. Se ky lloj gëzimi është më i mirë se çdo lloj gëzimi me të cilën gëzohen të tjerët për gjonat e kësaj bote. Si mos gëzohet besimtari me Ramazanin, ndërkohë që i dashmi i Zotit dhe i dërguari i Tij, që nuk fliste nga menja e Tij, por çdo gjë e thoshte nga Zoti i Tij, ka thënë: "Walillahi fihi kullu lailatin untaqa min an-nar." Allahu në çdo natë prej netëve të Ramazanit, të regjistron emra njerëzish nga regjistrat e xhehenemit. Çdo natë. Wa dhalika fi kulli lailatin. Dhe kjo ndodh në çdo natë të Ramazanit. Allahu Ekber. Do më thonë ti mund të regjistrohesh nga xhehenemi qysh natën e parë të Ramazanit. Po sa arritë do të natën e parë, natën e dytë, po sa arritë natën e dytë, natën e tretë, 4, 5, 6, 7. E nuk ka natë që i madhi Zot të çregjistrojë njerëzit nga regjistrat e xhehenemit siç ndodh natën e fundit të Ramazanit. Pse? Shpërblimi punëtorit në fund kur jepet? Ditën e 2 muajit, ditën e 3 muajit, ditën e 10 muajit. Jepet në fund të muajit zakonisht. Për këtë arsye, kush nuk e kap kap dita e parë, e dytë, e tretë, e katërt, 20, 25, 26, inshallah ka për ta kap nata e fundit. A nuk ka arsye o vëllezër që të gëzohet njeriu me muajin e Ramazanit? Absolutisht po. A nuk ka arsye që besimtari i lutet Zotit, o Allah, o Zot, ma mundso Ramazanin? Ka arsye më të madhe sa kjo? Thotë në kohën e pejgamberit me këtë dëmësimi me kohën, o Hoxh. Ja cia thotë në orën 7. Ëh? Eh? Sa? 4 apo 10? 8, mesatare, as 4 as 10. Mirë. Do ta mbyllim me këtë inshallah tani. Thjesht o vëllezër për të, sepse kështu tha Hoxha, kështu është titulli dhe do të rri titulli. Tha, pse gëzohet muslimani? Gjoj këtë ngjarin edhe me këtë ta mbyllim. Thotë në kohën e pejgamberit sa ishin 2 shok. Shok i ngushtë një tjetër. Kur futë njëri, tak futë tjetri. Sa u çon të njëri, tak çohej tjetri. Kur shkojnë në udhtim bashkë, kur shkojnë në qafë bashkë, kur vishin prej lufte bashkë, kur ikshin në luftë bashkë, kur ishte i dasën, kur edhe njerëzit kur i ftoheshin dasën, i ftoheshin të dy. Kur notën e mort ishin të dy. Dyshe nuk u ndarshin këto njerëz. Dhe njëri prej tyre ja shkruan i madhi Zot që më vdek në xhihad. Si më thonë, vdish këtë vit i pari. Dhe këj tjetëri, tek, nga to që shkojtë tek, tek, edhe njëzë dhe kuptojnë, nuk ishte, e ke prasysh, kur humë robi një të shtrejt, edhe këj tek, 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 gjitha ne tek, mas i vitin, kryt vitit vdes i dyti. Dhe njëni për sahabëve të shef i andër, të në gjumë, notën dhe shef i andër. Shef që këj që vdish i dyti, hynë në gjenet para të parit. Pastaj u fut a i që vdi që pari. Ta një logikisht o plezën, a i një që vdes në luft shenjt, futet në gjenet për para, apo i dikush tjetër. Me logik, ma i sa dim nga feja e Zotit, kush futet për para në gjenet? Futet e që ka vdek shahid, apo shahidi futet i pari, pas ta i futet tjetëri, logika. Ky në ndër pa, të kundër tënë, pa në ndër, se kur ky i dyti futet i pari, dhe i pari u futet i dyti, dhe i boni për shtypje këti ndra, i boni për shtypje. Mi për nuk e majti, e ke përësysh kushta ma bargu nga jerë, këti se majti bargu i të regoj njonit, këj njonit i të regoj tjetër, këj njonit i të regoj tjetër, këj njonit i të regoj tjetër, u hap lajmin me dine dhe shkon haberit e këpëgameri a.s. U bo lajmë, ondra filonit u bo lajmë. Pegameri sasëm i komenton të ondrat, sallallahu a.s. Dhe tha, e pse që ditin e njërës? Pse që ditin? Pa pra duhet më që ditë të njëse, kjo vdish normalisht, kjo vdish në luft. Tha, u amin me ta gjebun, pëse që ditë një, që ka për të që ditë? Tha, kjo që vdish një vit mrapa, gjojnë e vdishin. A ka falë 5 vakte një vit më shumë? Tha në to po. A ka e gjuru një Ramazan plus? Tha në to po. Kjo është komentin. Tha për jameri së në vajsa. Që do me thonë o vlezën, me të zonë Ramazan i gjallë është shansi ma. Sepse me të vërtet, shkalla shahidit është më e lartë të këzoti. Po thjeshtë Allahu Gjellegjellalu në tregoj në përmjetë sajëndre,
që njeriu nuk duhet të heqë dorë nga adhurimi i Zotit dhe nga shanset që jep Zoti në jetë, sepse Allahu xhele xhelalu i ka ndarë këtë punë siç ka ndarë rrezikun. Dikush përkushtohet për diçka, dikush përkushtohet për diçka tjetër, dikush është i dhonë në një fushë tjetër, dikush është i dhonë në një fushë tjetër, njerëzi Allahu xhele xhelalu i ka ndarë këtë punë. Po ti shfrytëzo rastet. Dhe ne gëzohemi se Zoti më vështu na dhon një rast të bukur dhe të mrekullueshëm. Aq rast i mirë, aq rast i mrekullueshëm është ky rast saqë pejgamberi alayhis salam tha, ai njeriu që e zë Ramazanin gjallë e nuk futet në xhenet, shkatruar e mallkuar qoftë. Domethënë ta ka dhënë Zoti shansin. Ti je në derë xhenetit. S'ka mundësi mi fjalë që mos më fitu. E nëse se fiton, e fa vetë vuç mbi kokët më, besoj s'ta ka fajin kush. Zoti ta jep shansin. Ne gëzohemi se Zoti është duke na dhënë një shans të madh, një mundësi të madhe. Me fitu kënaqësinë e tij, me fitu dashurinë e tij, me fitu xhenetin e tij, me fitu shpërblimet e tij, gjë që nuk ndodh si në asnjë kohë tjetër absolutisht. Elhamdulillah, falënderimet i takojnë Allahut. Zoti e bëf të tubim njerëzish, të falur dhe të mëshiruar. Allahu mos lënë të njëri prej nesh para falë dhe para mëshiruar. Allahu i falë besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë për atyre dhe ata që kanë ruar jetë. Zoti ju shpërblet gjithëve me të mirë që keni prezantu dhe Zoti e shpërblet hoxhën tonë, Bilalin, i cili u bose bet për këtë takim. Zoti e shpërblet, e Zoti e nëroft, dhe Zoti e lartësoft gjithëve bashkë. Amin. Zoti e nëroft, e selamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Në mbyllje të fjalës, Allahu e shpërblet Hoxha Ahmedin, çdo hapo hoxh, Allahu ta shkruaj sevap, çdo fjalë, Allahu ta shënoft ke veprat e mira, edhe lutjet ti pranoft. Kuptum sot që do të mendit më shpesh me njëri tjetrin, do të na vish më shpesh, po inshallah do ta shohim këtë punë më mbrapa. Dash Zoti do të ketë ligjërat të tjera dhe do ju njoftojmë inshallah në ditët në vim sipas konfirmimeve që do na bëjnë hoxhallarët. Zoti ju beqatoft të vlezër, jeni të mrekullueshëm. Allahu ju shpërblet.